Përshëndetje të nderuar miq të pasdites, e dini tashmë që me Komoditën e kemi si të shpisë edhe e sjellim vazhdimisht tek ju për produktet më të reja dhe kësaj radhe e kemi Black Friday, e di që shumë njerëz mezi e presin, afër meje është Valbona për të na folur pak më tepër për Black Friday, zbritjet e shumta, produktet e shumta që mund t'i gjejnë. Përshëndetje Valbon, shumë kënaqësi, nuk jemi takuar gjatë kohë. Shumë gjatë, Rita, ju faleminderit shumë që erdhët na vizituat këtu në studion e Komodita TV Shop. Është një emision shumë atraktiv që jepet edhe në televizionin tuaj. Jam shumë me fat që sot jemi këtu për një arsye shumë më të rëndësishme dhe shumë më të bukur. Është kampanja e Black Friday. Ne kemi sloganin "Blej, blej, blej" për Black Friday, që do të zgjatë që nga 18 nëntori deri me 25 nëntor në të gjitha dyqanet e Komodita Home. Më saktësisht, në Komodita Home në Maqedoni ka 21 dyqane, që do të thotë, do të keni zbritje deri minus 75% në të gjithë kategoritë, që do të thotë tek dyshekët, tek mbishtresat, jastëk, jorgan, çarshafe për shtratin tuaj, kemi kategorinë e kuzhinës, kemi shumë kategori që me të vërtetë do t'ju mundësojnë që me këto zbritje ta mbushni shtëpinë tuaj për plot me gjëra të bukura. Gjëja më e rëndësishme është që këto ofertat e Black Friday nuk do të vlejnë vetëm për dyqanet tona, do të vlejnë edhe në të gjitha rrjetet sociale të Komodita Home, në Facebook, në Instagram, Komodita Home Macedonia, po ashtu e keni edhe web faqen zyrtare, e cila është www.komoditahome.mk. Njëkohësisht, nëse ju vjen më lehtë të lajmëroni në qendrën e thirrjeve, i kemi dy numra në dispozicion. Numri i parë është 0800 00206 dhe kemi numrin pa pagesë 0800 10 510. Në të gjitha këto telefonata apo në numrin tonë pa pagesë 0800 00206 gjithmonë përfitoni edhe dërgesën falas. Andaj ju ftoj që ti shfrytëzoni këto oferta, sepse janë me të vërtetë oferta të çmendura, ju them unë, sepse janë me zbritje shumë të mëdha që mund të na vizitoni kudo në dyqanet më të afërta në vendin tuaj, të na vizitoni, t'i shfrytëzoni dhe ta mbushni shtëpinë tuaj me përplot produkte kualitative dhe me gjëra shumë të bukura. Të folim pak për produktet, sepse i përmende të gjitha kategoritë e mundshme dhe ne e shohim këtu edhe disa prej produkteve, na trego pak më tepër për çmimet, na trego pak më tepër edhe për këtë dyshekun dhe për të tjerë, sepse i keni si gjithmonë kualitativ edhe njiheni për dyshekët. Shumë e saktë, Rita, Komodita Home është më e njohur për kategorinë e gjumit, të themi dhe për dyshekët tanë, sepse janë të licencuar, janë të prodhuar nga teknologjitë më inovative. Unë do doja të filloja që nga dysheku Aloe Vera, i cili është dysheku me çmimin më ekonomik në treg, që do të thotë në Republikën e Maqedonisë nuk mund të gjeni dyshek me çmim më ekonomik. Është dysheku Aloe Vera, i cili me dimensionin 2 me 90 vjen për vetëm 3390 denar. Është me të vërtet një dyshek i cili mund të ndryshon jetën tuaj, një gjë që unë shumë shpesh e potencoj edhe në emisionet e Komodita TV Shop, që një kokëdhimbje e vogël mund të jetë pasojë e gjumit të parehatshëm. Prandaj gjithmonë është koha ideale për ta ridekoruar dhomën e gjumit dhe për t'i dhënë trupit ton një mbështetje ideale. Është shumë e rëndësishme të kemi produkte cilësore, siç janë dyshekat e Komodita Home. Do ta veçoja edhe dyshekun më ekskluziv. Është dysheku hibrid, i cili është i përpunuar nga 6 shtresa të ndryshme. Kemi shkumën poliuretane, kemi shkumën memory dhe po ashtu kemi spiralet, të cilat janë individuale dhe janë të mbushura me shkumën e mikrofibrave. Që do të thotë, gjithmonë do të keni mbështetje të duhur. Dysheku hibrid ofron edhe 10 vite garancion, që është me të vërtet një jetë e tërë për një dyshek dhe unë jam e sigurt që do ta keni pranë jush për vite shumë të tëra. Do ta potencoj edhe çmimin e hibridit, dyshekut ton më ekskluziv, i cili është 18.499 denar, ku përfitoni edhe 2000 denar kupon me vlerë 2000 denar që mund t'i përdorni në dyqanet tona. Për dimensionet më të mëdha, 2 me 160 dhe 2 me 180, përfitoni kupon me vlerë nga 3000 denar. Kjo është një ofertë e çmendur dhe shumë e bukur, pasi që ju mundëson që të investoni në një dyshek, mirë po të bleni edhe ato detajet e vogla që ju mungojnë. Jastëk, jorgan, ndonjë bulesë, ndonjë batanije, ndonjë produkt nga kategoria e kuzhinës, që me të vërtet me një ofertë të vetme ju të investoni në disa kategori të ndryshme. Çfarë tjetër? Të dalim në ndonjë kategori tjetër ose kemi ende për të folur për dyshekun dhe për batanije? Do të vazhdoj edhe pak për kategorinë e gjumit, ku më duhet ta potencoj edhe mbishtresën Silver Plus. Mbishtresat, Rita, unë jam e sigurt që nuk janë shumë tradite jona që t'i përdorim në shtëpitë tona dhe nuk e dim shumë saktë çfarë vlere kanë mbishtresat. Mirë po unë do të doja të potencoja që mbishtresat luajnë një rol shumë të rëndësishëm përderisa keni dyshek të vjetër në shtëpitë tuaj dhe momentalisht nuk e keni përzgjedhur pasur dyshekun tuaj ideal, është koha që të investohet në mbishtresa. Mbishtresat mund ta përmirësojnë gjumin tonë deri në 80%. Prandaj ne në ofertat e Black Friday kemi disa mbishtresa me çmime promocionale, mirëpo do ta potencoja mbishtresën Silver Plus, e cila vjen me çmimin më promocional për vetëm 2299 denar. Të gjitha të gjitha dimensionet janë në zbritje, prandaj duhet të na vizitoni në dyqanet tona, në kontakt qendrën tonë të na lajmëroni në mënyrën më të lehtë që ju vjen juve për të bërë porositë e produkteve tona, na lajmëroni dhe t'i shfrytëzoni këto zbritje. Do të kaloja edhe pak te kategoria e tekstilit. Janë batanije të cilat asnjëherë nuk të lënë të ndjehesh vetëm, Rita. Janë linja e soft touch të cilat vijnë në shumë ngjyra dhe kanë çmimin më promocional deri më tani sepse është kampanja e Black Friday dhe ne ju mundësojmë të gjithë klientëve tanë të mund të mundësojnë për vete një batanije të vetme e cila fillon me çmimin 749 denar, dimensioni 2 me 160 nga të gjitha ngjyrat që juve ju, ju konvenojnë me ambientin e shtëpisë. Do të kaloja pak edhe te setet e çarshafëve. Setet e çarshafëve janë me dizajne patjetër, këtu e kemi dizajnin violet, e cila është dizajn shumë i ri në brendin tonë, mund të themi që asnjë javë nuk i ka në brendin tonë dhe sasia është gjithmonë e limituar, sepse duhet jeni sa më të shpejt për t'i shfrytëzuar këto zbritje. Vijnë dizajne me, me lule, vijnë dizajne me, të themi me dizajne minimalistike apo me shumë ngjyra, me të, shumë llojllojshmëri të dizajneve që i sjellim vetëm në Komodita Home, duke filluar për vetëm 1699 denar. Janë 100% pambuk, pambuk është material që, që ne e kërkojmë edhe në kategorinë e tekstilit, mirëpo e kërkojmë edhe në veshmbathje, sepse është materiali më higjienik, është i lehtë për mirëmbajtje, është i lehtë për pastrim, që është një gjë shumë e benefitshme për lëkurën dhe shëndetin tonë. Do të kaloja pak edhe tek jastëkët, jastëkët vinë nga shumë kategori të ndryshme, kemi kategorinë e medium line, kemi kategorinë e tenselit, kemi po ashtu edhe kategorinë e memory classic. Unë të potencoja vetëm linjën e memory classic, të cilat janë jastëkët që vinë 5, 5 të themi 5 jastëk, memory classic për vetëm 599 denar. Kjo është ofertë e çmendur, 5 5 jastëk për vetëm 599 denar. Janë të mbushura me shkumën e memory të copëzuar, ku janë të, të të, me materialin e jashtëm me mikrofiber. Këto oferta janë të çmendura, Rita. Mund të kalojmë edhe në kategorinë tjetër që t'i uh, shohim edhe produkte tjera. Valbon, vazhdojmë të flasim për Black Friday, kemi dalë te kuzhina, na trego cilat janë ofertat më të reja për Black Friday për në sektorin e kuzhinës. Po ta ofroj mikrofonin që të mund pastaj të, të jesh më rehat. Faleminderit shumë Rita, jemi te kategoria e kuzhinës, një kategori shumë e rëndësishme për ata të gjithë të gjithë personat që janë të apasionuar mbas gatimit të shëndetshëm të ushqimeve. Ndonjëherë ne edhe përgatisim ushqime të shëndetshme Rita, mirëpo nëse nuk i kemi produktet ideale dhe produktet cilësore, ndonjëherë mund të paraqiten shumë toksina dhe korrozion që nga ushqimi jonë deri tek shëndeti jonë, pra deri tek organizmi jonë, që është shumë e rëndësishme të investohet në produkte të cilat janë kualitative. Unë do të ndalesha gjithmonë tek seti Granitec, sepse është seti best seller e themi ne në Komodita Home, është seti Granitec i cili është set i, i ndërtuar nga materialet e gurit, granitit dhe në në kombinim me qeramikën, që e mundësojnë këto shtresa të tre të granitit dhe dy të qeramikës mundësojnë që ushqimi jonë asnjëherë mos të ngjitet. Me këtë me këtë benefit ne përfitojmë shumë gjëra të tjera. Përfitojmë për kohë rekord të pregatitet ushqimi jonë, për një kohë shumë të shkurtë mund t'i pregatisim ushqimet tona të preferuara, Ushqimi jonë asnjëherë nuk do të ngjitet, që do të thotë korrozioni dhe toksinat asnjëherë nuk do të paraqiten në ushqimin tonë, po deri tek organizmi jonë. Dhe gjëja më e rëndësishme është që janë shumë të lehta për mirëmbajtje. Unë e di që ajo pjesa është shumë e bezdisshme e kuzhinës, se kush do t'i lajë më vonë enët, mirëpo për këtë rast me të vërtetë do të jetë shumë e lehtë mirëmbajtja, sepse me ujë të vakët dhe me detergjent të lëngshëm mund të kalohet shumë lehtë dhe të pastrohen pa ndonjë problematikë të madhe. Në setin Granitec i përfitoni 9 pjesë, ku numërohen edhe kapakët e qelqit që i numërojmë ne në Komodita Home, përfitoni 3 tenxhere me 3 dimensione të ndryshme. Tenxherja më e vogël 20 cm, 24 e mesme dhe 26 është më e madhja. Ndërsa kemi edhe grill tiganin, i cili vjen me 28 cm dhe kemi një tigan të thellë, po ashtu me kapak të qelqit, i cili vjen me 28 cm. Janë shumë të rëndësishme të dini që me setin Granitek përfiton edhe 2 vite garancion, sepse është me të vërtetë një set i ndërtuar nga inovacionet e fundit të teknologjisë së prodhimit të seteve të enëve. Mirëpo këtë set mund ta gjeni vetëm për periudhën e Black Friday në Komodita TV Shop, TV Shop edhe në dyqanet tona për kampanjën e Black Friday deri me 25 nëntor, pra që nga 18 nëntori deri me 25 nëntor për vetëm 5999 denar. Kjo nuk është e gjitha prej kategorisë së kuzhinës, do të ndalesha tek një aksesuar që është shumë i rëndësishëm, mirëpo luan një rol shumë të rëndësishëm njëkohësisht, pasi që flasim për setet e lugëve. Setet e lugëve në këtë kampanjë kemi veçuar dizajnin rekta dhe dizajnin kuadro. Të dyjat vijnë nga 36 pjesë. Janë të ndërtuara nga çeliku më i klasit të parë, më kualitativ, i cili mundëson që të jenë rezistent ndaj gërvishtjeve dhe ndaj njollave. Një gjë shumë e rëndësishme janë të destinuara për 6 persona, ku përfitoni 6 lugë të mëdha, të mesme dhe të vogla, 6 pirun të mëdha dhe të vogla dhe kemi 6 thika. Të gjitha këto pjesët i përfitoni në një pako nga 36 pjesë. Seti kuadro do të jetë me një çmim shumë promocional për vetëm 1999 denar, ndërsa dizajni rekta po ashtu me të gjitha pjesët e njëjta për vetëm 2199 denar. Në çdo set të lugëve e kemi po ashtu edhe udhëzuesin, ku ju shkruan të gjitha detajet që duhet të dini për materialin e këtyre seteve, për të cilat pjesë i përfitoni dhe gjithçka që duhet të dini në një udhëzim të vetëm. Unë mendoj që periudha e Black Friday në Komodita Home sjell çmime të çmendura, zbritje të mëdha deri minus 75%. Andaj ju bëj thirrje të gjithë ju që jeni të interesuar që të investoni në produktet e shtëpisë, në produktet nga kategoritë më të ndryshme, që ta mbushni çdo cep të shtëpisë me gjëra të bukura, e është koha dhe periudha ideale që të investohet me zbritje të mëdha. Nga 18 nëntori deri me 25 nëntor në të gjitha dyqanet e Komodita Home, po ashtu edhe në rrjetet sociale në Komodita Home Macedonia, po ashtu në web faqen tonë zyrtare, në numrat tona pa pagesë 0810 510 dhe 0800 00206, ku përfitoni edhe dërgesat falas. Shfrytëzoni këto zbritje sepse nuk e dim se kur do t'i gjeni këto produkte me kaq zbritje të mëdha. Valbon, unë të falenderoj shumë, është gjithmonë shumë kënaqësi të bisedoj me ty edhe të na tregosh këto si thua, të çmendura, çmime të çmendura? Janë vërtet, vërtet të çmendura dhe vërtet duken shumë atraktive për mua fillimisht, më vjen mua një herë të shkoj me datë 18 sot, mos harrojmë ta përmendim, nga sot fillon fillon zbritja, kështu që po ju bëj thirrje edhe unë të gjithë juve miq që të shkoni në të gjitha dyqanet e Komodita Home për Black Friday, i patë çmimet vetë, e patë që është pikërisht ashtu siç thotë Valbona, janë të çmendura fare. Faleminderit shumë Valbona. Faleminderit edhe juve, ju mirëpresim edhe në raste tjera.